Ledri Vula mbrëmjen e djeshme publikoi një super projekt të ri muzikor të cilin e titulloi Paranormal, por ndërreshta kjo këngë dukej sikur ishte një kunjë e hapur për Dafina Zeqirin dhe Sara Hoxhën. Kujtojmë se Ledri i ka prishur marrëdhëniet me ishte dashurën e tij Dafina Zeqiri dhe shkak për këtë u bë një koment të cilin Ledri e përfshiu në këngën e re. Por e radhës që ka reaguar është Sara derisa është paraqitur me veshjet e zezë. Ish partneria Ledri thotë se Ezeza nuk është ngjyrë e mërzisë. Ezeza nuk është e mërzitshme, është poetike, ka shkruar Sara. Duke mos publikuar më as projektin e Ledri Vules dhe duke konfirmuar edhe një herë që raporti tyre është krisur. Pasi nëse e kthejmë kohën pas, një projekt i Ledrit e para që e publikonte dhe e përgëzonte duke i dhënë mbështetjen e saj, ishte pikërisht Sara, gjë që nuk ndodhi këtë herë.